5 automjete si dhe pajisje logjistike i janë shtuar shërbimit zjarfikës të Durrësit. Këto automjete që janë 3 zjarfikse dhe 2 automjete shërbimi si dhe uniforma e këpucë sigurie dhe pajisje kundra zjarit i janë dhuruar Durrësit nga njësia kombëtare e zjarfikseve të Italisë në bazë të marrëveshjes në kuadër të bashkëpunimit ndërkombëtar për shkëmbimin e ndërsjellës të bashkëpunimit në fushën e veprimtarive logjistike, përsa u përket operacioneve publike të shpëtimit, e nënshkruar mes njësisë kombëtare të zjarfikses italiane, bashkisë së Durrësit dhe prefekturës së Durrësit. Këto mjete i janë dorëzuar shërbimit zjarfikës në Durrës në një ceremoni të organizuar dje në port, ku kanë marrë pjesë kryetarja e bashkisë së Durrësit, Emiriana Sako, ambasadori i Italisë në Shqipëri, Fabrizio Bucci, prefekti i Qarkut Roland Nasto, deputetja Klodiana Spahiu, drejtori shërbimit zjarfikës në Durrës e të tjerë. Në fjalën e saj, kryebashkiakja e Durrësit Emiriana Sako shprehu mirënjohjen dhe falënderoi palën italiane jo vetëm për këtë dhuratë, por dhe ndihmën e madhe që ka dhënë zjarfikësit dhe ekspertët italian gjatë tërmetit të 26 nëntorit. Sot kjo ditë është shumë e rëndësishme pasi miqtan italian kthehen sërish për të na ndihmuar dhe për të treguar humanizmin e tyre dhe për të treguar vullnetin dhe ndihmën ndaj popullit shqiptar. 5 automjete, të cilat vinë si pajisje në ndihmë të flotës tonë ekzistuese, gjithashtu dhe pjesa tjetër e logjistikës do të jenë pjesë e një ndihme e cila do të vazhdojë me trajnimin e burimeve njerëzore dhe trajnimin e stafit ekzistues, duke çuar në një punë dhe në një rritje cilësore të shërbimeve që ne japim për qytetarët. Bashkia e Durrësit ka kaluar ditë shumë të vështira, por ne po punojmë që nëpërmjet procesit të rindërtimit të ringrihemi dhe t'i kthehemi në jetë normale. Përveç detyrave tona ligjore të emergjencave civile, sot kjo ndihmë përkthehet në shërbime me standarde europiane drejt rrugtimit ton për në Europë. Ambasadori italian Fabrizio Bucci në fjalën e ceremonisë së dhurimit deklaroi se kjo është dëshmi më konkrete dhe më e qartë se sa të afërta janë dy vendet tona. Mi fa molto piacere essere qui ed assistere a questa piccola cerimonia di consegna di questi mezzi donati dai nostri vigili del fuoco a Durazzo. È la testimonianza più concreta, più evidente di quanto i nostri due paesi siano così vicini e siano paesi fratelli ed amici. Per cui questi gesti sono gesti naturali che vengono dal cuore, perché gli amici si riconoscono e si vedono nei momenti del bisogno. In concreto questi sono mezzi messi a disposizione del comune di Durazzo dai vigili del fuoco italiani, che sono stati tra i primi l'anno scorso ad arrivare qui quando c'è stato il tragico terremoto di novembre che ha causato tante vittime. Il nostro ricordo va alle persone che sono scomparse in quell'occasione. I nostri vigili del fuoco, insieme a tutto il sistema Italia, la nostra protezione civile, la nostra guardia di finanza che qui svolge un ruolo fondamentale, sono stati i primi ad essere qui presenti, ad aiutare i fratelli albanesi. E siamo ancora qui, perché noi non dimentichiamo, l'Italia è un grande paese amico e fratello. Dërsa prefekti i Qarkut, Roland Nasto, solli dhe njëherë në vëmendje miqësinë e ngushtë mes dy popujve tanë që delë në pa në ditë mira e të vështira. Më lejoni të shpreh kënaqësinë në këtë ceremoni të thjeshtë, ceremoni kuptim plote, për dorëzimin e mjeteve të ardhura dhurat nga Italia, për stacionin e mbrojtjes nga zjarri dhe shërbimi të bashkisë Durrës. Është një dhurat e çmuar, por me shumë kuptim plot në këtë situatë. Duke cilësuar gjithmonë marrëdhëniet e fqinjësisë mjaft të mira dhe me riprociklet ndërmjet dy popujve,
atë italian dhe shqiptar, më lejonë të vlerësoj vlerat, traditat, kulturën e këtyre dy popujve, të cilët i kanë krijuar dhe po krijojnë marrëdhënie tepër të larta që kalon përtej dimensioneve të kufive dhe tetrave. Marrëdhënie kjo që na vazhdojmë në vite si që janë kulturat, vlerat njërzore, humanitare, dhe pse jo edhe shumë raste tregtare e ekonomike, marrëdhënie që në kanë bashkuar në ditët më të mira dhe më të vështira të dy popujtan, popullin shqiptar dhe atë italian. Angazhimi i njësisë kombëtare të zjarfikseve italiane, i cili që pjesë përbërëse emisionit të shpëtimit pas tërmetit që gotiti territorin shqiptar më 26 nëndor të vitit të kaluar, ka bërë të mundur forcimin e lidhjes me autoritetet homologe shqiptare. Përveç durimit të automjeteve dhe pajisjeve logjistike, ky bashkëpunim do të vazhdoj edhe në të ardhmen, duke kontribuar në rritjen e standardeve të emergjencave civile të Durrësit.